Përshëndetje. Me këtë video do të ndaj disa mendime të mia lidhur me mungesën e punonjësve në hoteleri, turizëm dhe jo vetëm në Shqipërinë autoktone. Siç ndodh me të gjitha videot e mia, ato nuk janë për të gjithë. Janë për ata njerëz që duan me thjeshtësi, me prurësi dhe me sinqeritet ti rishikojnë disa gjëra tek vetja e tyre dhe të marrin hapa për të bërë më mirë. Në qoftë se ju nuk jeni të gatshëm për të reflektuar me sinqeritet dhe për të mësuar nga gjërat që unë do të ndaj, mos humni kohë për ta parë këtë video. Nëse jeni njerëz që ju i dini të gjitha dhe nuk keni nevojë më për ndihmë, mos humni kohë për ta parë këtë video. Nëse jeni njerëz që nuk keni dot pra atë përulsin, atë thjeshtësin, ti shikoni gjërat më thellë në vendimet që merrni në jetë, mos e shikoni këtë video, vazhdoni të katandiseni ashtu si jeni katandisur deri tani, sepse si që thonë një fjale, koka që nuk mëson, pëson. Po për ata që duan të mësojnë diçka ose të dëgjojnë një mendim ndryshe, ndoshta dhe të reflektojnë, kjo video është eksaktësisht për ju. I drejtohet më tepër prindërve dhe të rinjve në Shqipërinë autoktone. Opinionet e mia janë bazuar kryesisht në disa në një video që un kam parë në emisionin e Blendi Salaj që është realizuar me datë 16 qershor 2022. Linku do ta gjeni sipër kësaj videoje pasi të mbaroj videon. Edhe dua që të gjej rastin që ta përshëndes zotin Blendi Salaj dhe kam shumë respekt për zotin Salaj dhe i uroj atij suksese të mëtejshme. Me sa kam unë informacion, ai është i shkolluar me shkollën e lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka patur dhe përvojë pune në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është kthyer në Shqipëri dhe po jep një kontribut atje. Dhe unë kam shumë dashamirësi dhe kam shumë respekt për çdo shqiptar që shkollohet, merr një provë pune dhe kthehet në atë dhe, sepse ata janë padyshim një pasuri, një vlerë pa diskutuar për Shqipërinë autoktone, kudo që ata vendosin të kthehen dhe të kontribuojnë në profesioni apo në mënyrën që ata zgjedhin. Hoteleri turizmi ka munges të punojnësve, përmendet edhe në këtë video, në këtë emision, pra të zoti Salaj, përmendet që ka hapur një biznes pra guidi turistike dhe nuk gjen dot punëtor. Dhe punëtorët preferojnë të rinë, pra preferojnë të rinë në kafe dhe nuk punojnë. Edhe këtë e dëgjojmë gjithandej, jo vetëm në hoteleri, turizëm, por gjithandej të rinjët nuk punojnë, të rinjët rinë kafeneve. Pyetja që shtrohen pra në këtë video diskutim me të ftuarit janë dy në fakt që dalin në pa. Pse hoteleri turizmi nuk gjen punëtor dhe pse të rinjët nuk duan të punojnë? Pse rinë të rinjët kafeneve? Këto janë pyetje një milion dollarësh, si që thot me një shprehje në Amerikë. Por unë do të ndaj mendimin tim dhe unë mendoj që arsyeja, do më faktorët kryesor janë
ty. Pra faktorët kryesorë që shkaktojnë këtë problem janë dy, janë prindërit, prindërimi, edhe janë edhe pronarët e bizneseve. Pse janë prindërit faktor? Sepse prindërit shqiptarë në Shqipërinë autoktone nuk i edukojnë fëmijët e tyre me kulturën e punës, nuk i mësojnë fëmijët e tyre të kenë aftësinë e të qenë të pavarur në jetë. Në Amerikë, për shembull, kam bërë disa shënime që do t'i referohem gjatë kësaj video, sepse nuk dua të humbas asnjë pikë dhe asnjë presje nga mendimi që dua të ndaj lidhur me këtë temë që e quaj shumë të rëndësishme. Pra në Amerikë, që në moshën 14 dhe 15 vjeçare, fëmijët fillojnë të punojnë 2-3 orë në javë, 10 orë në fundjavë, punë të thjeshta, arkëtarë diku, banakir, kujdestar për fëmijët e lagjes, mund të jetë një vullnetarizëm, mund të jetë punë në një organizatë qeveritare, mund të jetë një internship i thjeshtë diku, mund të krijojë një mundësi vetë, një iniciativë, ndoshta të marrin përsipër të pastrojnë lagjen apo pallatin ose të hapin një book club ose të ingranohen me një lloj përgjegjësie, qoftë paguar, qoftë ose jo. Po kur është nevoja që prindrit, në sidomos në Shqipërinë autoktone, shumica janë në varfëri dhe në punë profesionale po jetojnë në varfëri, duhet që të qoftë puna për fëmijë duhet të jetë, do të ushqehet, po jo vetëm për faktin se ata janë të varfër. Që nga mosha 17 vjeçë sipër, nuk ka pothuajse asnjë të ri dhe asnjë të re pa punë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe është e pa konceptueshme dhe e pa pranueshme për të rinjët në Amerikë që të rinë pa punë dhe për prindrit që ti kenë fëmijët e tyre të pa ingranuar në një lloj pune, edhe me kohë të pjesshme. Sepse që në moshë të re, me ato lekë që fëmija fillon të marri, fillon të mësoj edukatën e punës, marrëdhëniet me njerëzit, përfiton një eksperiencë, kupton mbi të gjitha vlerën e lekut, mëson të bëhet i ose dhe pavarur. Avash me këto lekët që fiton, fëmia fillon të mësoj të përmbushë nevojat personale, të pagoj celularin e vet, të blej rrobën vet, të blej ushqimin vet, të blej një bilet për një koncert, ose të bëj në një udhëtim të vogël. Kjo është ajo mundësia që i prindrit i ushqejnë dhe fëmijëve u edukohet që në moshë 14-15 vjeçare të fillojnë të avazin e punës dhe të vetëdijsohen dhe të bëjnë të njerëz me sedër, që edhe unë nuk jam më i ri tashmë dhe duhet në një farë mënyre të filloj të mësoj, të kontriboj për nevojat e mia dhe më tej për më shumë nevoja. U përmendë këtë emision që kamarieri thotë mos më thirr kamarier, por edhe nga ana tjetër prindërve duket sikur i përbuzin ose i ulin fëmijët e tyre po t'i çojnë në për këto lloj punësh të thjeshta gjatë kohës që ata janë duke vazhduar shkollën e lartë ose nuk kanë gjetur punë në profesionin në cilin ata kanë mbaruar. Dhe kjo mendësi është shumë e gabuar. Sepse fakti që një i ri apo një re bën një punë të thjeshtë
sot për sot, ha për ha, nuk e përcakton të gjithë dijen, vlera për aftësit që ky njëri posedon. Është, pra është thjesht një punë për momentin, për fituar sa para, derisa të gjesh një punë më të mirë, të avancosh më tepër në jetë. Pra ky kamarier që thot mos më thirr kamarier, e thot sepse aty apo sa i duket sikur duke i thën kamarier, e ke zhveshur nga të gjitha vlerat, të dije, të aftësit që ai ose ajo ka. Dhe kjo nuk është as pak e vërtetë. Është thjesht një mendësi e gabuar që kanë të rinjt dhe prindrit në Shqipëri që i mbajnë fëmijët kopil në Shqipëri, se sa fëmija, derisa fëmija atyre të mbaroj shkollën dhe të pasaj të bëjt dikush në jetë. Nëse edhe kurdo që të vi mundësia e duhur për fëmijën të e tu, ai mund të bëhet shkencëtar, mund të bëhet doktor, mund të bëhet avokat, mund të bëhet ministër, shpikës, mund të bëhet njeriu më i suksesshëm në Shqipëri apo më i famshëm në botë. Por prapë se prapë këta prindër nuk duhet kenë turp apo të vizor që fëmija atyre gjatë kohës që është duke u profilizuar apo duke kërkuar një punë më të mirë të bëjë një punë të thjeshtë. Nuk ka asnjë të keqe këtu. Pra kjo është një thjesht një mendësi që kur prindërve e zora apo të rive u vjen të tur, është një ego, dhe themu që është ego e të mshme, është një mendje madhësi, që dhe ego dhe mendje madhësia janë veti shumë negative që kanë njerëzit në Shqipëri dhe që kanë lënë brapa të rinjt, familjarët, komunitetet dhe Shqipërinë autoktone në përgjithësi, se ti ke të rinjt që mbushin kafenet dhe nuk punojnë, nuk ingranojnë në një mënyrë apo në një tjetër që të bëjnë diçka për veten e tyre. Unë për shembull kur isha menaxhere në të kaluarën, kam qenë menaxhere gjenerale në një palestër të madhe. Dhe gjatë verës dhe gjatë dimrit, mbas shkolle apo në fundjavë, po sidomos edhe gjatë verës, kisha të rinj, kisha një djalë 15-16 vjeçar, i cili ishte brillant, ishte nxënësi më i mirë në shkollën e mesme të tij. Edhe kishte marrë në verën e shkuar, ishte zgjedhur nga Yale, që është universiteti numër 2 në botë, ishte zgjedhur për të bërë një internship atje dhe kishte filluar të stajonte një pajisje që një ide inovative për të bërë skaner trurit të njeriu. Pra ky njeri është një njeri me një të ardhme të padiskutuar, brillante. Kisha edhe punëtor të tjerë, të rinj, të tjerë në që ishin në moshë të shkollës mesme, apo duke vazhduar kolegjin, që sot eksajtite janë profesionistë që punojnë për organizatat më të fuqishme në botë, por gjatë kohës që ishin në shkollë të mesme, gjatë kohës që ishin duke bërë kolegjin edhe në përshkolla private, ata kishin sidrën që kishin marrë pranë një punë. Edhe puna tek palestra që unë kisha do të thoshte që ti do merre leckën, ti do merre fshesën, ti do pastroje banjot, përveç të tjerave. Përse nuk ta nuk kishin asnjë lloj turpi, asnjë lloj ndrojtje, apo asnjë lloj egoje, sepse ishte punë momentale. Edhe vëndi ishte krenari, kishin krenari që punonin, që aftësoheshin një punë, që merrnin ato paratë e tyre dhe gëzoheshin që punonin, mbushnin ca nevoja personale që kishin, qoftë biletën atë buzit, qoftë telefonin, pra këto gjërat. Për kjo është ajo
vendësia që ushqehet në këtë në Amerikë. Pastaj ti ke për shembull emigrantët. Emigrantët që vinë nga Shqipëria doktorë, nga çdo vend i botës, që janë doktor, që janë shkencëtar, që janë inxhinier, që janë sipërmarrës, dhe vinë në emigrim, edhe fillojnë nga punë të thjeshta, fillojnë kamerierë, fillojnë pastrus, fillojnë të bëjnë punë ndërtim, fillojnë taksigji. Sepse kanë sedër, nuk rrin, nuk ekziston ajo mundësia që ti do vish këtu dhe do rrish në kafe derisa të realizosh që është puna e ëndrave. Pra kjo është e pakonceptueshme, është e pakuptueshme, prindrit në vend që të edukojnë fëmijët e tyre me sedrën e punës dhe të mësojnë ata të mbartin thjeshtësinë dhe përsinë e karakterin e tyre dhe ata kenë ata vetë që t'i shtyë fëmijët e tyre dhe të fillojnë të ecin të punojnë të një në jetë, domethënë. Prindërve nuk duhet t'i di zorë dhe as turp që fëmija e tyre po bën një punë të thjeshtë, atyre duhet t'i di zorë dhe turp që kanë nxjerrë një jetë një fëmijë që rri parazit, që rri kot, që rri kafeneve, që nuk ka që është një tembel, që nuk ka sedër, që nuk ka koshiencë, nuk ka empati dhe guxon të zgjasë dorën për para tek pensioni i gjyshërve të tij, tek rroga e prindërve të tij që fitohet me djersë dhe me gjak dhe ai vetë të përmbushë ato nevojat personale dhe të paguajë ato kafet, duke ndenjur kotë. Pra unë mendoj që është një dështim i rënd që këta prindër kanë bërë me fëmijët e tyre që ata më mirë preferojnë të rrinë kafeneve kotë dhe të flenë deri në orën 10 si derra, ta them kështu me mërzin më të madhe, dhe të marrin lekë pensioni dhe të vend të pinë dhe të rrinë kot atje, se sa të fitojnë çdo lloj leku. Dhe thonë, ankojnë të rinjët se, rrogat nuk janë të mira, këte, dhe një dolar në ditë ta fitosh, dhe po tjetë 2 dolar dorë në ditë të rroga, dhe po tjetë 5 dolar, më mirë aqë pak fare, po t'jetë se sa të rrish kotë, kaq e thjeshtësh, njerë për duhet të ndryshoj rrënjësisht mendësia e prindërve në Shqipërinë autoktone, dhe këta fëmijë dhe këta të rinjë që dëgjojmë këtë video duhet me një herë të bëhen të ndërgjegjshëm, të ingranojnë me punë, me çdo lloj pune të ndershme, që të gjejnë çdo punë ndershme është punë e mirë, se sa të rrish kotë parazit pa punë. Pjesën e dytë do ta vazhdojmë në videon tjetër dhe do të flasim për sipërmarrësit. Çfarë gabimesh bën ata? Që nuk po i thithin dot këta të rinj. Sepse në Amerikë thonë që i takon dy të, do nduan dy veta të kërcejnë. Pra kanë dhe ata një pjesë e fajit, që pse kanë vështirësi për të gjetur punëtor. Mirupafshim në videon e ardhshme.